Ky parking u bë moll sherri këtë të shtunë. Vendi për ta lënë veturën ishte shkas që disa persona u rrahën mes vete në rrugën Muharrem Feiza në Prishtinë. Në vend ngjarje u pa policia e Kosovës, të cilët bashkë me ekipet e emergjencës intervenuan. Dëshmitarët nuk pranuan të prononcohen para kameres, megjithatë prapa asaj ata bënë të ditur se gjithçka ka filluar për shkak të një parkingu. Por nga kjo përleshje, dikush pësoi më shumë. Një person ka thyer hundën. Për këtë gjatë ditës mori trajtim në qendrën klinike universitare të Kosovës. Mjeku kujdestar Avdosh Bajgora tregoi gjendjen e tij shëndetësore. Pas ekzaminimit të CT-s është konstatuar se ka frakturë të ashtit të hundës dhe murit të përparëm të sinusit maksilar. Gjendja e tij e përgjithshme është e mirë, nuk ka lëndime të tjera dhe momentalisht është në konsulta dhe në tetim të mëtem në qendrën emergjente. Bajgora bëri të ditur se janë duke i kryer analizat fillestare për të kaluar më pas në intervenime. Ndërkaq, policia Kosovës nuk ka ndarë më shumë detaje në lidhje me këtë rast.